ekonomisë, ministrisë financave, institucioneve tjera që merret me koncesionet, e kështu me radhë. Pra e gjithë kjo, i gjithë ky zinxhir pasojash dhe ndërlidhesh me të gjitha individ anonim që paraqiten me një pushtet kaq të madh, pa përfaqësuar asgjë për shtetin shqiptar, duhet hetuar deri në fund, por edhe duhet dënuar. Të gjithë personat që janë nënshtruar kësa lloj marrëdhënie okulte, duhen vënë përpara drejtësisë. Mirë po këtu diskutimi mbetet fare banal nga njëherë, kalohet edhe në historitë të Roza la Big Brother dhe kjo nuk ndihmon askënd. Nuk është kjo mënyra se si funksionon një shtet. Ne nuk jetojmë në shtetin e xhunglës. Shqiptarët nuk kanë zgjedhur të jetojnë në shtetin e xhunglës. Kështu që dhe reagimin që ka patur popullor mendoj ka qenë mjaft i mirë që tregon që në këtë vend ka njerëz me dinjitet, ka njerëz që mendojnë me mendjen e tyre, nuk u është larë truri nga gjithë kjo propagandë e shfrenuar e qeverisë, e cila në fund fundit tregon vetëm një frikë të madhe që ka mbërthyer zotin Rama dhe të gjithë personat e tjerë që bashkëpunojnë me të për ta çuar Shqipërinë në këtë